Të dashur miq, erdhi koha që si zakonisht të mbrëma të takohemi tek emisioni Këndi i diskutimit për të trajtuar një tematik tjetër. Sot do të flasim për edukimin e familjes, më konkretisht të fëmijës që është pjesë më kryesore e edukimit, nëse është sfidë apo lehtësi e kohës sotme. Këtë tematik do ta trajtojmë me profesorin sociolog Murat Gashi, që është me ne këtu në studio. Mirë se vini, profesor. Mirë se vjen. Kemi kënaqësinë që jeni sërish këtu me ne për të trajtuar këtë temë. Faleminderit. Gjithashtu ndihem mirë, sidomos në emisionet e juaja kështu. Profesor, pse është i rëndësishëm edukimi i familjes? Çka ne kuptojmë me këtë proces? Edukimi i familjes shqyrtohet në këndvështrimin psikosocial, nuk është aktual vetëm në periudhat e tanishme, por në rrethona qysh në konstituimin e njerëzit të parë dhe shoqërisë njerëzore dhe divergjencimin e saj në grupe dhe në lidhje të farefisnuar ka ekzistuar dhe do të ekzistojë si proces në vazhdimsi. Pse është i rëndësishëm? Është i rëndësishëm në vetë faktin për arsye se ne përmes edukimit, po flas ne për arsye se në edukim participojnë gjithë, edhe nëna, edhe baba, edhe mësuesi, edhe intelektuali, edhe punëtori, domethënë pa marrë parasysh pozitën, pa marrë parasysh statusin e tij material dhe pa marrë parasysh grupmoshën, secili interferon në forma të ndryshme merr pjesë në edukim. Prandaj edukimi nuk guxon të reduktohet çish mendojnë vetëm mësuesit ose vetëm prindërit, por është një ndërlidhje komplekse. Pra, është i keq kuptuar ky bot kuptimi i edukimit? Natyrisht unë mendoj se po, për arsye se sepse vetëm thua se e kanë nda funksionin baba nëna, mësuesi dhe është reduktuar në 3-4 faktor. Edhe është lënë anash, edhe janë lënë anash ose nuk janë marrë sa duhet në trajtim të këtij fenomenit edhe ndihimi interdisiplinar, i disiplina dhe faktorëve tjerë të cilët ndikojnë në nivel të relevancës, në përcaktimin e nivelit të caktuar të edukimit të identitetit, përkatësisht personalitetit të individit, pa marrë parasysh grupmoshën e tij, pa marrë parasysh statusin e tij dhe pa marrë parasysh gjendjen e tij në të cilën gjendet ai. Domethënë dhe sa është i rëndësishëm, po sa është edhe ekzistenca e njerëzit. Për arsye se ne kemi nevojë vazhdimisht për të perfeksionuar. Natyrisht ne dim mirëfilli se njeriu nuk është qenie përsosur. Por flasim për kornizat njerëzore. Të insistohet ka përsosmëria është humane, është apo kupton, për arsye se ka vend gjithmonë që edhe ne edhe ai tjetri pa marrë parasysh moshën të rregulloj diçka në kodin e mirësjelljes. Domethënë dhe edukimi pse është i rëndësishëm tek fëmijët, tash po kthej në asaj nëse më lejohet pak, është në vetë faktin për arsye se ne pretendojmë që fëmin ta bëjmë të dobishëm për vetveten, por të vlefshëm për të tjerët. Sigurisht. Se në momentin kur është i dobishëm për vetveten, ai krijon kualitetet personalitetit dhe i krijon kornizat identitare. Pra reflekton edhe tek të tjerët. Natyrisht ne do të potencojmë pyetje të tjera gjithsesi. Sigurisht. Edhe faktorë dhe elemente të tjera të cilat e përbëjnë edukimin e botkuptimit të tij, të mbi vetveten, mbi botën, mbi jetën, po edhe mbi detyrat, obligimet dhe përgjegjësitë e tij në raport me konstitucionin e tij kognitiv njës. Po, profesor, pse apo në fakt a mendoni shumë është e qartë dhe sqaruese dhe a nënkupton se familja është ajo, nëse mund ta quajmë kështu, shkolla e parë ku fëmia merr edukat, merr dituri, mëson? Faleminderit. Që e keni përkujtuar shkolla e parë është jo vetëm se më herët është keq kuptuar dhe vetëm mësuesit prej tij është kërkuar edukimi. Është vetë përgjigjen vetë, është shkolla e parë. Është vërtet që nëse unë përshprej mendimin tim sa kum lexu, sa kum punu në bazë përvojës, në bazë aspekte profesionale edhe aty në dija sa të modeste që i kemi përfituar. Unë kam bindjen që njeriu në momentin e lindjes
në momentin e lindjes njeriu mbart me vete predispozita trashëguese. Predispozicione trashëguese. Për gjeneve të nënës, babës dhe paraarsve të gjenisë njerëzore. Ai më qartë, edhe tash gjyshve, stërgjyshve, dhe tash këto predispozita, në kuptimin biologjik, po them, natyrisht lidhen edhe me interpretimet fetare, për arsye se është krijuesi i gjithësisë, i cili i ka rregulluar dhe i ka përcaktuar aftësitë dhe nivelin e përmasave të mundësive qofshin psikike, qofshin emocionale, qofshin edhe në konstitucionin fizik. Në këtë rast bëhet fjalë për aftësitë njohëse të gjërave. Dhe njeriu domethënë sjell në jetë kualitetet dhe aftësitë në të cilën nuk janë në dorën e tij. S'po dijemi qartë. Edhe për këtë ekzistojnë edhe përkufizimet e familja, nëse më lejohet këtuese, familja është grup primar biopsikosocial, familja është institucioni më i rëndësishëm i çdo shoqërie. Familja është qelizë themelore e çdo shoqërie njerëzore, qelizë, sikurse qeliza që është njësi themelore e jetës së organizmave, edhe që nuk mund të jetojë pa sistemin qelizor, familja, shoqëria nuk mund të ekzistojë pa familjen dhe përbërjen e kësaj qelize themelore, dhe shumë të rëndësishme të jetë të çdo shoqërie njerëzore. Nuk thot vetëm për një kolektiv, por këtë shoqëria njerëzore nënkupton edhe gjitha speciet, gjitha qenjet që jetojnë në rruzën toksor i përkasin një familje të caktuar. Në origjinë, në përmbajtje, po në kualitetet e tyre që e manifestojnë. Dhe tash, ne nuk mund ta abstrahojmë që të faktuar shumë të rëndësishëm, ku Baufeni thotë se familja është grup i shenjtë shoqëror. E lidh me shenjtëri. Mirë, po tash ku ti kthejmë tash faktori i dytë për një herë është familja tash. Është familja për arsye se apo e kryen funksionin dhe është shkollë. Që tash po lidhet me çfarë propozimin, nëse më lejohet, shkollë, institucion. Tash familja është institucioni më i rëndësishëm i çdo shoqërie njerëzore. Dhe tash a quajmë shkollë, a quajmë institucion. Është institucion, sikurse në institucion që ka rregulla, ka dispozita, ka ligje, ka norma, ka çështje, familja. Tilla është edhe familja. Prandaj a shkolla është faktor shumë i rëndësishëm në ndikimin e fëmijës pra familja? Unë nuk tham vetëm shumë i rëndësishëm, po tham se s'kontestuat ajo fare, po është bazë, fundament, themel, pa të cilën nuk ka formim drejt personalitet. Shpesh unë tham se niveli i punës dhe edukatës së familjes është ekskluzivisht produkt i nivelit të formimit të personalitetit të fëmijës, në raport me vetën, e pastaj ato raportet do t'i reprodukojnë. Në raport me familjen, anëtarët e familjes, si dhe në raport me grupë moshën, pa marrë parasysh se a gjendet në shkollimin parafillor, apo në fazën fëmijërore, parainstitucionale, apo në shkollimin e mesëm e atë universitar. Aty është bazamenti. Bazamenti themelor. Pas predispozitave, trashëguese, dhe faktorit të shenjtë dhe aftësive të lindura të tij, është familja mbi të cilën duhet ta kryej detyrën, obligimin pashësor, mbi të cilën nuk ka të drejtë dhe nuk guxon kërkush me e kontestu këtë rol. Pra, po thoni që familja duhet ta kryejë detyrën e saj. Gjithsesi duhet ta kryejë detyrë kujt në familje është për ta edukuar fëmijën? Detyrën duhet ta kryejë me përgjegjësi të lartë. Po, me përgjegjësi të lartë. Kush familjes? Në atë parë faktori i parë i pazavendësueshëm është nëna. Nëna, për arsye se ajo bart me vete në dy momente shumë të rëndësishme, fazën paranatale ose ne themi paralindshmërisë. Dhe unë po lidh tash mos shkojmë veç në aspektin biologjik e psikosocial që ekziston në përkuizim dhe sipas interpretuesve të ndryshëm për me lodhë dhe mision, po do të lidhna pak edhe me kodin e familjes tradicionale që jemi zhvilluar në rrethana të hershme. Si ka qenë? Kryefamiljarët, për shembull, qysh herët e kanë ditë rolin e nënës. Dhe edhe pse në familjet patriarkale ju ka thonë kryeplaku i familjes. Keni kujdes bërse që kjo gru është në pozitën që dën respekt, dën trajtim dhe lirane prej punëve. Lirane prej punëve do të thotë keni qasje edhe në ushqim edhe në
gjendjen psikoemocionale. Pra të keni një konsiderat më shumë ndaj saj. Pse, për arsye se ajo pret një fëmijë. Pret një fëmijë dhe në momentin kur ajo bëhet nën, natyrisht ekziston edhe një fazë se ju tjera tani që jeni pak më të lira, në patriarkalizëm të ndihmoni në mënyrë se ta kalon këtë fazë me sukses. Për arsye se po është pjesë e antarit të familjes. Domethënë, tash shkencërisht është vërtetuar kjo se shpesh edhe nga familjet patriarkale janë zhvilluar edhe modele të shembujve të mirë, edhe pse tash kritikohet më shumë si patriarkalizëm dhe si familje e cila nuk i përgjigjet kurrë mbi bazën e zhvillimit të familjes konjugale monogame. Sidoqoftë, mund të them pse mos ta zgjati, se është temë shumë komplekse. Pse në fillim, po? Për arsye se gjendja e saj psikologjike, gjendja e saj emocionale, gjendja e saj shëndetësore, gjendja e saj endokrine dhe gjendja e saj e bazës anatomiko-fiziologjike dhe psikoemocionale në përgjithësi, në fazën e shtatzanisë reflekton ekskluzivisht në gjendjen e frytit në të cilën është në formësim, në gjendjen embrionale. A shihni çfarë lidhje përderisa fëmia është në zhvillimin anatomiko-fiziologjik dhe në sistemin imunitar të nënës, është ekskluzivisht i mvarur edhe zhvillimi i tij embrional, i cili natyrisht atë gjendje, nëse rrethonat janë normale, edhe lindshmëria e tij edhe fryti do të jetë normal, ndërsa rrethonat nëse janë jo normale dhe të vështirësuara, qoftë me trauma, me strese, me mungesë të ushqimit, me lodhje, me psikoza, me gjendje neurotike të cilat ja shkaktojnë të tjerët, apo edhe nga gjendja vetë shëndetësore, natyrisht se ato reflektojnë në dëmtimin e bazës shëndetësore të frytit, përkatësisht. Pra kjo është një arsye pse nëna është edukatorja e parë e fëmijës. Lidhet jo vetëm me edukimin, po me gjendjen e saj në fazën embrionale për çfarë. E imagjino tash në momentin kur lind, fazën natale, lindshmërisë. Natyrisht se ta shtohet përgjegjësia. Komunikimi i shpejtë me nënën e zhvillon edhe për këtë pediatrat e mjekët, gjithë ata të cilët merren me këtë pjesën e butës së fëmijëve, ju preferojnë nënat që kohën më gjatë ta kalojnë me foshnjën. Për arsye se zhvillohet motivi amlor, zhvillohet motivi i ndjenjes së sigurisë, ndjenjes së përkatësisë. Dhe ndërsa kur fillojmë ne vetëm me fol dhe edukimin konceptual, ajo është fazë shumë e vonë tani. Për arsye se fëmia komunikon me ndjenjat e nënës. Mjafton fëmia si foshnjë për shembull, mjafton mas fazës 1 mujore ose 2 mujore i kemi vetëm ndamjen ose diferencimin e gjendjes së ndjenja, mjafton nëna t'ia hap dorë fëmia me zell i përgjigjet ose i hudhet në kraharorën për çafim. Mjafton vetëm ta shprehë në gjendje të mrolave ose të gjendjes së indisponimit ose jo disponimit, fëmia për një herë shqetësohet. Vetëm për se është reprodukues. Pra që në kupton fëmija është më i gatshëm të marrë prej nënës mësim. Original, jo vetëm i koncept të fjalëve, po dhe gjendjes dhe lexuesi gjendjes së prindve, përkatësisht këtë rast të motive amnor të i nënës. Dhe natyrisht edhe kjo fazë shkon me faza shkon. Po. Periodike se si zhvillohet, që është një temë shumë e gjerë, po nëna, domethënë, është faktor kryesor në edukimin dhe në formimin e drejtë të personalitetit të fëmijës dhe gjendja e nënës edhe në fazën paranatale, po edhe në fazën e lindshmërisë ose natale, dhe qasja e saj në raport me fëmijës, duke mos abstrahuar rolin e babait tash, për arsye se prindërin, funksioni prindëror është i pakontestueshëm, por përderisa lidhet organikisht, lidhet biologjikisht dhe lidhet me shumë gjendje emocionale, natyrisht është evidente ajo që ne duhet ta rrisim rolin, funksionin dhe përgjegjësinë e nënës në funksion të ushtrimit të kompetencave të motivit amnor. Edhe profesor, në çfarë forme, çka ka nevojë fëmia të di nga prindrit e tij, në çfarë forme edukohet ai? Në çfarë forme si duhet të fillojë edukimi i fëmijës, çka duhet të di? Çto është, unë mendoj
qëto bëhet shpesh gabimet mëdha. Po. Gabimet në vetë faktin për arsye se hyjnë njerëz në lidhjet martësore, nuk kanë ndonjë përgatitje mbi përgjegjësitë që i pret, dhe në momentin kur ata pastaj ballafaqohen me funksionin edukues, se familja ka me nevojën për të edukuar një familje. Familja ka shumë funksione, funksionin edukues, funksionin psikologjik, funksionin mjekësor, funksionin shëndetësor, funksionin social, mos t'i përmenem. Dhe tash ai mendon që mjafton vetëm me kry funksionin ekonomik, ja kriju do kushte, ndërsa qasja në mënyrën e edukimit, domethënë këtu ka ngecje. Nuk them se ka prind të tillë që edukojnë gabimisht, po qasja dhe metodologjia në raport me fëmijës e tyne nuk i përgjigjet rrethonave të caktuara as të karakterit, personalitetit, se cilë fëmijë është botë në vete. Po. Dhe që për shembull ku bëhet gabim. Mas pari prindit duhet ta njeh fëmijën. Ta njeh fëmijën e vet. Shpesh na dëgju, ja unë jemi i barabartë ndaj drejt me këtë fëmijë. Çish i barabartë me këtë fëmijë përderisa fëmia nuk janë barabartë njëri me tjetrën. Dhe qasja është gabueshme, njëri ki me knas, tjetrën ki me lëndo. Dhe para shtet pyetja çka dohet këtu. Këto dohet gjithmonë sipas literaturës që kam lexuar dhe kam specifikuar këto, duhet njohja e tipologjisë së personalitetit të fëmijës. A kemi bëjmë me botën intraverte apo kemi bëjmë me botën ekstraverte? Se natyrisht se çdo fëmijë ka botën e vet, ka nivelin e caktuar të motive, nivelin e caktuar të aftësive, nivelin e caktuar të dëshirave, nivelin e caktuar të reagimeve, të cilat janë karakteristike specifike që dallojnë dhe përcaktojnë identitetin e personalitetit të individit. Ka individualitetin e vet. Ka individualitetin e vet. Dhe secili unë po marr vetë dy shembuj, nëse më lejohet. Për shembull, nëse ne nuk dim se si pyetja ishte shumë mirë. Si duhet të edukojmë fëmijën? Në radhë por duhet të njohim fëmijën për të edukuar. Dhe nëse kemi të bëjmë me fëmijë intravert ose quhen të mbyllët, ata kanë ndjenjën e egocentrizmit. Çka është egocentrizmi? Sillen hart ngushtë vetvetes, nuk mundin me dal për vetvetes, dhe natyrisht më shumë i karakterizon demotivimi. Janë të tërhequr në vetvete, nuk flasin shpesh, nuk kanë dëshirë në komunikim, kanë ndjenjën e dyshimit. Që në kupton duhet një qasje tjetër. Dhe natyrisht nëse ne tash në gabimet e tyre që gabimet e fëmijëve janë normale, për arsye se përderisa na po i shohim na të rriturve si gabime normale, po mundohem me arsitu, e lërë më të fëmijëve, dhe tash në rrethona të tilla kur për shembull fëmijë si thuhet ti nuk din, ai vetë ka kompleksin, unë nuk di, nuk mundem. Veç po e legjitimon dhe vetëm me vete ka më thonë, që edhe këta tjerë për dinë si unë nuk di. Pra nga e fuqizon, e legjitimon mbylljen në vetvete ka egoizmi dhe ka egocentrizmi. Dhe shumë natyrisht ato zhvillohet tani ka rrjedhime tjera, zhvillohet ndjenja nervozës, neurozës, psikozës. Dhe thot fëmia çysh ako të fors pamflet normal se lëndo strukturat e qelizave nervore në korteksin cerebral të cilat rregullojnë aspektet verbale. Ose varësisht sa qendra janë lëndo. Nëse janë lëndo qendrat e percepcionit vizual ka çrregullim dioptri, për arsye se impulset dhe neuroimpulset të cilat shndrohen në neuroimpulset gjatë procesit të bartjes së ngacmimit në korteksin cerebral nuk mund të regjistruhet mbi bazën e objektivitetit dhe kemi deformitete dhe këto është ajo çështja që na themi me një fjalë sa bon kiameti. Ja, bon kiameti për arsye se e ke lëndu dhe e ke thelluar një krizë në të cilën ai në vend se të kërkojnë një qasje ndryshe dhe ne dalje për çati horkut të mbyllëm që për egocentrizëm, ka ekstravertizmi, ka hapja, ti po e mbyll dhe po e frustron dhe po e legjitimon atë të cilën ai veç jeton me çfarë dhëmbje. Dhe çka do tash metoda çysh do të mos sjell tash me ta. Metoda më thon, ki gabu, ti s'ki gabu kur jam ku im kanë moshën tonë ku më gabu më shumë. Për shkak kur jam smart. Po unë fregova, unë i fregova që në gabimin tonë si e theve një gotë mos po lënduash, ato ishte shqetësim, ti nuk guxon edhe me bosjesh në gabim. Po shprehje një shqetësim mbi të cilën dhe i thu mbi veprimin dhe jo mbi veprimin, ndërsa një respekt, një dashuri për ndëruar mbi ato se ja unë për lëndimin si mos po lënduash ti, se kjo sa kur gjë, kjo ti bilim pak, po gabon çka kum gabuan. Ka me thonë vërtet, dhe tash
e sheh gabimin si diçka normale edhe periodike si mund të tejkalohet. Dhe duke komunikuar ai veç e fiton vetbesimin. Ose në shprehjen e mendimit, ose te një përqafim, një përgdhelje, një qasje pak më të afërt. Pra ky një lloj komunikimi për një komunikimi derisa të introvert. Derisa ta hapëm në shkollën normale. Edhe tash për morë kontrasin, nëse më folit ku, të ekstravertizmi. Nëse ati tash i thu, ja sa bon kur gjanë ne, ai veç e ka ndjenjën e vetbesimit, e ka ndjenjën e përsisë, e ka ndjenjën e dominimit. Dhe si të komunikohet pra me këtë fëmijë? Të ky zhvillohet ndjenja e egos së tij, e cila zhvillohet mbi bazën e racionalitetit, mbi bazën e arsyes. Dhe në rrethonat e tilla kur shkon në shkollë, fëmijët thotë kush më prish mua ka më pas pasoja. Pse? Për arsye se ai ka fituar tash vetbesim fuqishëm mbi një tendencë të ushtrimit dhe të ndikimit në raport me të tjerët dhe në ushtrimit të tjerë në raport me ta. Kjo mund me pas pasoja katastrofike për vetë qasjen e jetës së tij. Dhe te ky tash kritika e kujdesshme, dhe ndikimi me fjalë mos ashtu s'ban ki kujdes, nuk jeni veç ju, po ka të tjerë dhe kontrolloni pak veten. Për kontra asaj që e di që ti je jaftë ki aftësi, po aftësitë tua do të sublimohen në shkallë të racionalitetit të arsyeshmërisë në mënyrë që t'ju dhënë hapësira të tjerëve. Dhe ky tash bën një shtypje të egos vet, ndërsa te tjetri e hapum egon të introvertizmit, të ekstravertizmit, dhe kështu krijohet kontrolli ndaj egos. Po, profesor, duhet dalim edhe tek çështje tjera. Pse kjo temë është e gjerë, është shumë e gjerë, është e gjerë për arsye se na nuk e përmendim çish paraqiten rrjedhime. Dhe çish për shembull ushtrimi i dhunës sipas Fromit në veprën do të dalim edhe tek kjo pjesë, sidomos tek lloji i prindërve autoritar, që do të trajtojmë më vonë rrjedhimet në formimin e personalitetit, pastaj si edhe reperkusionet në veprime që është ndër individuale apo që është manifestuar sociale janë të pa riparueshme. Po. Ajo që duhet të di nga ju sa ndikojnë raportet bashkëshortore në formimin dhe në edukimin e fëmijëve. Sa ndikojnë fuqishëm. Ne raportet bashkëshortore ne i shohim në familje bashkëshortët sidomos. I shohin vetëm si raporte ndër individuale dhe shumë prej tyre fatkeqësisht e abstrahojnë prezencën e fëmijës në komunikim. Për shembull, po filloj te raportet verbale. Po. Nuk guxon fjalori verbal të përdoret në raport të interpretimit të një temes, ku natyrisht manifestohen veprimet vullgare, banale, për arsye se fëmia është prezent dhe është reprodukues i gjendjes dhe mentalitetit të prindve. Fëmia është original reprodukues i shkëlqyshëm i rrethona marrëdhënieve dhe gjendjeve psikoemocionale të prindve dhe të anëtarëve të familjes. Jo vetëm prindve, anëtarëve të familjes. Pra fëmia merr atë që sheh. Merr ato që sheh dhe që dëgjon. Dhe tash imagjino edhe nëse raportet nuk kanë kaluar në ekstremin e raporteve antagoniste mes bashkëshortëve, por vetëm në interpretim të ndonjë fenomeni vërjet shkujdesja, që e shkujdesje ka me pas implikime në memorien dhe në kulturën dhe në edukimin e fëmijës. Imagjino tash kur i shtohet edhe konfliktet, si e përmend. Kemi të bëjmë me traumë të fëmija. Pra, nëse nuk ka atmosferë të mirëfillt në familje, nuk mund të ketë edhe edukim të mirëfillt. Ta specifikoj një fenomen shumë interesant, se mos ta idealizojmë, që të me thonë si familja, se na di me kontaktu, por nuk dalëm në këtë rrafshën tonë personal. Ne jemi të bindur që nuk ka familje se s'ka konflikte në natyrën e vet. Për arsye se njeriu nganjëherë është në konflikt me vetveten, me dëshirat, me instinktet, me motivet, me s'po di jemi qartë. Dhe tash cilat ta dominon njëra tjetrën, njeriu është ose bëhet human ose nganjëherë edhe dehumanizohet në shkallë të saktuar. Dhe imagjino tash kur kemi bëjmë me anëtarë të familjes. Ata janë heterogjen, edhe pse në lidhje të gjaku homogjene, të një familje, të një
trungu familjar ose lijes farefisnore, megjithatë na tham fillim është një buhet specifike e secilit. Dhe tash kur hyhen në konflikte, unë nuk e shoh familjen të suksesshme nëse nuk zhvillon konflikte, por familja e suksesshme është nëse mbi bazën e konflikteve i tejkalon konflikte dhe i shndron në normalitet. Se s'mund me thonë s'ka konflikt. Atëherë s'kish me pas as në diskursin e kësaj teme konfliktet në familje. Ko familjen bëhet se s'ka konflikte. Por konfliktet duhet menaxhuar, konfliktet duhet racionalizuar, konfliktet duhet menjanuar për fëmijëve. Në mënyrë që fëmia mos jetë i eksponant i rrethonave agresive. Për arsye se ai nuk e ka nivelin e vetdijes se kush ka drejt dhe kush s'ka drejt. Ai ka me fillu me çajt. Qysh të luajt fillon me çajt. Vetë çajturit është alarm, mbi të cilën po tregon se e rregulloni ju diçka se unë u shkatërrova. Pikërisht. U shkatërrova, është situatë post-traumatike. Po kur ndodh trauma, vis kemi lëndim troror atëherë. Po. Tani atëherë ngojnë dy prind, vrapojnë dy prind për me çu me marrë masa po preventive, përveç se fëmija është dëmtuar. Veç kanë duar. Për këtë ku janë bashkërtit inteligjent, i quaj kështu. Dhe të përgjegjshëm, mund me shku deri në shkollë, por në momentin kur i shohin fëmijët, ndjeshmëria ndaj fëmijëve është katalizator që ata i bën që të tejkalojnë. Dhe themi se kjo familja është e suksesshme, vërtet e suksesshme. Ai mirë kështë me qenë hys mos me hy, po përderisa ne e dim që njerit me mentalitete të ndryshme, burr gru, me dëshira të ndryshme, me përkatësi gjenuare të ndryshme, me kërkesa të ndryshme, me mënyrë të reaguarit, me temperament të ndryshëm. Dikush e ka kolerik, dikush sanguin, dikush flagmatik, dikush melankolik. Dhe këto temperamente janë karakteristika, dikush e ka të kombinuar. Dhe tash nuk e dim në cën pjesë reagon më ashpër dhe është i ndihshëm, në cën pjesë është më tolerant. Dhe tash aftësia për të sublimuar, dhe aftësia për të racionalizuar, dhe aftësia për të mbrojtur nga konfliktet verbale dhe nga ngritja e tonit, na vërejmë se vis ngritja e tonit në interpretime kam gurse bindje dhe koncepte ndryshme mbi politikën, mbi jetën, mbi artin, mbi shkencën, mbi ekzistencën. Fëmia për një herë që përqendron vëmendjen për periudha dhe thotë, "Ha çfarë po ndodh?" Çfarë po ndodh? Jep janë një buzëqeshje, tregoj, jo, jem të fol për disa tema, por e duhet nga sa ai nuk është i vetëdijshëm se janë këto hëngrat, janë këto acaruar, janë këto konfrontuar. Ka nivel të lartë të zërit, të tonit të zërit kur komunikon. Është ndihshme, po tash në percepcion do të më vërejt me lexo. Është botë, dhe unë shpesh them, sjellja ndaj fëmijëve duhet sillim sikur ndaj të rriturit, se kit bash me një botë, me një personalitet, por përshtatja e tonit, përshtatja e emocioneve dhe përshtatja e konstitucionit të përmbajtjes mbi bazën sa përtekon dhe sa e absorbon aftësia e tij, jo mbi bazën e asaj, më thonë që tash po folim me këto koncepte në vetë faktin për arsye se ti je në botë e rritur. Do sillim si rritur, po përshtatet nivelin e gjendjes psikoemocionale që ai të kënaqet me atë gjendje. Pikërisht. Mirë, kemi edhe shumë çështje që mund t'i trajtojmë në kuadër të kësaj tematike, do të flasim edhe për disa lloje të prindërve dhe qasjes së tyre ndaj fëmijëve, por tani të dashur miq, ne shkputemi vetëm për pak çaste, më pas rikthehemi për të vazhduar këtë bisedë. Të dashur miq, jemi rikthyer në emisionin Këndi i diskutimit për të vazhduar tutje me trajtimin e temës së edukimit të fëmijës dhe familjes në përgjithësi. Me ne në studio është profesori sociolog Murad Gashi, me cilin tani do të flasim për disa çështje të tjera në kuadër të kësaj tematike. Profesor, na thuaj tani sa luan rol autoriteti i prindit në edukimin e fëmijës? Në atë parë, autoritetin dhe autoritarizmin do të dallojmë këto dy koncepte. Autoriteti është diçka e pranueshme në vetë faktin për arsye se është vlerësim kredibil i fëmisë
në të cilën fëmia kontaktin e parë që e ka me prindit, me nanën, me babën, i percepton si personat më të afërt dhe personat të cilët janë më të vlefshëm për në tokë, për fëmin në tokë, po thëmë. Nuk ka më të vlefshëm se sa prindi. Do ta çdo sjellje, çdo percepcion, çdo ndikim verbal, psikologjik, emocional, vepros dhe këshillues, po edhe kritikues, domethënë bën kod i formimit të fëmisë, në kuptimin e personalitetit të fëmisë. Dhe është mirë që prindi në çdo dimension punoj. Domethënë të krijoj autoritet pranueshëm. Ka autoritet i cili natyrisht mund të krijohet në forma të ndryshme. Autoriteti i cili krijohet si pjesë e dëshirës dhe qasjes se komunikimit interaktiv, shlirshëm. Fëmijë prind, po edhe nxënës mësim-dhënës, se mësim-dhënësi është prind për nxënësin. Po edhe anëtar tjerë të familjes, gjyshja, vllau, motra, janë pjesë e bërthamës substanciale të familjes. Do të jenë shumë të kujdesshëm në krijimin e autoritetit, që ai autoritet mos jetë i imponuar, po të jetë autoritet i pranueshëm, i shlirshëm, dhe mbi bazën e reciprocitetit dhe krijimit të relacioneve të bashkëpunimit dhe bashkëveprimit koherent në komunikim ku njëri tjetri ta ndjen si pjesë të dëshirës dhe qasjes dhe komunikimit në tejkalimin e sfidave të jetës të ndryshme, e jo si forma të imponimit. Në momentin kur autoritetet krijohen në forma ndryshe, natyrisht shpesh krijohet percepcioni se po shkon mirë, se fëmia i nështrohet çdo sjellje të prindit tek e fundit, sa bëhet e ndihshme dhe bëhet e pambrojtur fizikisht, ta quaj kështu, dhe e pafuqishme për të bën ndikim, por pasojat mund me qenë të pariparueshme, nëse veprohet në të kundërtën e sjelljes humane dhe sjelljes parimore. Kemi ata që quhen prindër liberal, të cilët nuk reagojnë shumë, nuk kanë shumë kufizime ndaj fëmijëve të tyre, por kur reagojnë qoftë edhe rrallë, kanë një lloj reagim të pakontrolluar pastaj. Si e vlerësoni ju këtë? Unë mendoj që prindërit liberal kanë përparësitë, nuk guxojmë kontesto, për arsye se e krijojnë hapësirën veprose të fëmia në mënyrë që ai ta ndin tërësisht vetveten të lirë. Por edhe indiferenca ku duhet me reagu është paqe rrezikshme, sikurse të prind jo liberal ta quaj. Për arsye se fëmia ka nevojë për një qasje të kontrollit. Fëmia ka nevojë për një qasje të edukimit, të këshillimit, po edhe të argëtimit, po edhe të lojës, po edhe të përmbushjes së kodit të tij mbas të moshës kalendarike në të cilën nxitet. Domethënë nëse është në fazën 19 muajsh, që ai veç i ka arrit 240 koncepte të një, ajo pse nuk mund me komuniku tash konceptin fjalë, veç e ka kuptuar mbi bazën e interpretimit të fjalëve. Dhe ne themi kur me eduku fëmin, në momentin si të lind, madje ka interpretime se fëmia edukohet 20 vite pa lind. Dhe të fakti për arsye se 20 vite nëse 25 vjeçar 20 vite do të jesh i edukuar e pastaj të bësh prind, në mënyrë që ato predispozitat e aftësive të bartësh në fëmin. Liberal po deri në atë shkollë sa nuk cënohet dhe nuk rënohet identiteti i tij. Me reagu indiferent deri në atë shkollë sa nuk e lëndojmë me indiferencën tonë. Dhe deri në atë shkollë sa që ai ta kupton se indiferenca jonë nuk është edhe anarki. Indiferenca mund të përkufizohet edhe si anarki. Çka është anarkia? Anarkia është papërgjeshmëri dhe usill që usill, dhe sillet që do në është mirë, është bota ti, po ai mund ta lëndoj vetveten, mund ta lëndoj dikon nga. Dhe kemi edhe llojin tjetër, ai prindër autoritar, që gjithçka kërkon
Nëse mund të themi me dhunë, me ashpërsi. Autoritarizmi është i rrezikshëm. Për këtë do të me pas shumë kujdes që fëmin ta edukojmë mbi bazën e sinqeritetit, mbi bazën e modestisë, mbi bazën e solidarsisë dhe mbi bazën e respektit reciprok. Ku mungon respekti reciprok jo me imponim, dhe ku mungon qasja e kultivimit të sistemit të vlerave, mbi të cilën zhvillohet përgjegjësia verbale, përgjegjësia emocionale, përgjegjësia shkallës së sinqeritetit, respektit dhe tolerancës. Natyrisht ne veç jemi duke fol kot për arsye se nuk e kemi prek në substancë formimin e personalitetit dhe edukimin e mirëfillt të fëmijëve në veçanti dhe gjeneratave në përgjithësi. Për arsye se çaj fëmijë dhe çaj edukatë në fëmijët ka me qenë reprezentues e grupmoshës në klasë që ka me manifestu. A do tjetë model që tjetë do të përfitojnë për ti, apo do tjetë model që tjetë do të pengohen për ti. Dhe që kjo autoritarizmi është model i pengimit, për arsye se ne jemi duke investuar me autoritarizm që ai tjetë person egoist. Ta ketë ndjenën me në masisë, ndjenën e përsisë, ndjenën e dominimit mbi tjerët, ndjenën e manifestimit të dhunës, nënçmimit, forma të ndryshme të abuzimeve verbale një herë, pastaj edhe në momentin kur disa munduan me mbrojt identitetin e tyre dhe reagimin agresiv, dhe shpeshherë ne prind na thojnë valla fëmia më ka dalë dosh. Nuk ka dalë dosh, po ju jeni ata të cilët e keni stimuluar një formë të tillë të autoritarizmit. Autoritarizmi është kurthi i personalitetit. Kurthi i personalitetit është imponimi i një sjellje fizike të dhunshme, mbi të cilën nuk e pranon mendimin ndryshe. Dhe është formë imponuese, abuzuese, qoftë verbale, qoftë fizike. Dhe tash fëmia e reprodukon një sjellje, e përveson një sjellje të tillë, dhe në momentin kur e emiton prindin, ai është emitues pastaj i të rriturve, ai natyrisht e manifeston egoizmi. Egoizmi natyrisht mund të kalon në sadizëm, sadizmi në mazohizëm, mazohizmi në destruktivitet ose në shkatërrim. Dhe shpeshherë personalitetet diktatoriale janë mbi bazën e asaj në të cilën janë ngritur duke ofenduar, duke fyer, duke nënçmuar, duke përgjuar madje, duke etiketuar të tjerë. Dhe qasja ndryshe të tjerëve që s'duhen me hyrë në thes të tjerë. Ata tani veç i ka impulsu mbi atë bazë dhe natyrisht edhe një pjesë njerëzve servel të cilët mos kamon pasoja që e mbështesin me vedi ose pa vedi, veç e krijojnë sisteme autoritare. Dhe autoritarizmi nuk është i rrezikshëm vetëm për individin, por është i rrezikshëm se ai ka më qenë pastaj mbarës i institucionit, ai mund të jetë edhe i rrezikshëm edhe për jetën institucionale, madje mund të nëse merr një pozitë të caktuar mund të ngritet edhe në nivel të diktatorit që mund të ketë për masa shkatrimtare ose sadomazohiste edhe këtë shoqëria ose një popull, një kombë, madje edhe njerëzimi. S'po do të përmend personalitetet e autoritarizmit të cilat natyrisht nga sillet të veprimeve sadomazohiste dhe autoritariste janë zhduk miliona jeta njerëzish. Po. Kalojmë tek një fakt tjetër, po jetojmë këtë periudhën e COVID-19 dhe apo pson krizë familja kosovare sidomos në këtë periudhë. Unë kam zgjedh këto një ajet kuranor nëse më lejohet për çet sferë dhe po e citoj. Zoti që më krijoi, ai më uzon mua, dhe ai që më ushqen dhe më jep të pi, dhe kur të sëmurem, ai më shëron, ai më bën të vdes, mandej më ngjall, ai tek i cili kam shpresë se do të më fal mëkatet e mia në ditën e gjykimit. Surja Shura, po, ajeti 78, 79, 80, 81, 82. Nëse vetëm se shiqa, interpretimi i fenomeneve shoqërore, po edhe psikologjike, po edhe mjekësore, nëse nuk bazohet në aspektet e shenjta, sidomos në ekonomin familjar, atëherë ka mangësi, për arsye se njeriu dhe shoqëria nuk është vetëm shuma e njerëzve në përmasën fizike, po kanë edhe përmasën shpirtërore, kanë lidhje për kuptimin e tyre. Dhe nëse e keni përcjell me vëmendje çto që e lexova,
ai i cili, kur të sëmurëm, ai i cili më shëran. Më hajë drejtues Zotit fuqiplot. Dhe tash, përshtrohet pyetja, çka po do më thonë me çto? Me çto po do më thonë që të krijohet koncepti në radhë parë i bindjes dhe botkuptimit se ajo që është caktuar ka për të ndodhur dhe ajo që nuk është e determinuar, e caktuar nga Zoti i fuqiplot nuk ndodh. Domethënë, imagjino në një vend thotë kështu, Zoti krijoi gjësinë, universin dhe krijesat i shpërndatin tokën, qiellin, në ujë dhe mjafton për një çështë të dominoj vullnetit të tij dhe thotë bëj çështë është e krijesa që në bjus. Sa një lëvizje madje që po së syri. Mjafton për një çështë të thotë bëj, dhe bëhet. Dhe imagjino tash nëse është vullneti i Zotit thotë që virusi do të shkatërrohet dhe do të hiqet. Ajo ndodh në shpejtësi. Mirë, po ku është tash detyra jonë? Detyra jonë është që virusin mos ta marrim për fort me traumë, për arsye se ne në shqetësimet tona, kjo mendim ekskluzivisht i bazuar në mendimin tim. Mund dikush të më kritikon, mund dikush të më plotësoj, s'ka rëndësi. Unë mendoj kështu. Virusi tash nuk po du me hyn ato, a është produkt i kreatorës së njerëzve, si armë biologjike që e kanë konstituu, apo se shpërndarje pa përgjegjësisë së njerëzve mbi bazën e mungesës pastërtisë ose higjienës, që ka interpretime të ndryshme, apo edhe mbi bazën e shpërndarjes së një smundje epidemike ose pandemi që ka marrë për masa. Dhe pavarësisht kësaj, mendimi juaj është? Dhe mendimi im është që ne të përkufizojmë, të mbajmë pastërtinë, të mbajmë distancën, të shkojmë sipas rregullat e institutit shëndetësisë, këtë rregull, për arsye se janë rregulla humane dhe rrugës së shëndetit njerëzve, por gjithmonë duke stimuluar sistemin e bindjes dhe konceptet si mund të kalohet kjo mbi bazën e një përgjegjësie, qoftë të higjienës, qoftë edhe të rrugës së distancës me njerëzve, apo edhe të higjienës personale dhe higjienës kolektive në funksion të mbrojtjes së jetës të njerëzve. Megjithatë, njerëzit kanë si sistem traumatik kush ka pa ndodh. Po na tash këto hyn edhe stili i ushqimit, mënyra të ushqyerit. Po. Mënyra të ushqyerit, për këtë arsye nuk po thuhet hani mish na shumë. Hani vitamina, ushqime bio, të cilat natyrisht e rregullojnë sistemin imunitar. Unë nuk jam profesionist në sferë, po as kemi lexuar. Dhe natyrisht frutat, pemt, lëngjet janë pjesë përbërëse e gjithëve që kanë mundësi gjithë çdo të kenë. Po pra. Dhe profesor duhet të talim sërish të kjo pjesë e edukimit. Po, një rrugë e shëndetit që unë mendoj që jo vetëm në situata pandemike, po në situata jo pandemike, është kusht i domosdoshëm identitar i rrugës vetëm shëndetit individual, po lidhna, po edhe familjar, po edhe kolektiv, se familja është produkt kolektiv. Gjithsesi, a do të ndryshoj forma e edukimit të fëmijës? Po gjithmonë ta plotësoj me çeton, po lidhem me ato. Veç pak më fal. Gjithmonë ta plotësoj me ato, edhe me bindjen dhe me botkuptimin në lutjen të Zotit. Se lindja ime, jeta ime, përmosa mundësive të mia dhe ekzistenca ime dhe vdekja ime që e lexova me plot përgjegjësi, ajetën madhështore 78-82 janë në dorë të krijuesit të Zotit fuqiplot. Pik këto. Kjo është për të kaluar. Kjo është për të kaluar dhe kjo është për të krijuar sistemin e besimit mbi bazën e fuqishme të një përgatitje psikoemocionale dhe janë këto në funksion edhe të kryesë detyra, obligime dhe përgjegjësive në mbajtjen e shëndetit dhe në rrugën e shëndetit personal dhe në rrugën e shëndetit kolektiv. Po, janë këto rrethana që ka krijuar ky koronavirusi dhe ka shkaktuar edhe dhunë në familje, ka shkaktuar edhe panik, edhe shumë aspekte të tjera pra kanë ndikuar në to. Tek forma e edukimit do të ndryshoj diçka pas COVID-19 apo jo? Si mendoni ju? Forma jo vetëm e edukimit, po forma qasjes në sistem ekzistencial ka ndryshuar. Pikërisht me rastin e paraqitjes pandemisë. O krijuar këtë një sistem i punës dhe një sistem i qasjes ndryshe në rrethona, për arsye se rrethonat jo normale ty ta paraqesin edhe ndrrimin e stilit të jetesës në një
gjendje e cila natyrisht nuk është nivel veç një kolektivitet, por në nivel global. Dhe kështu që edhe në çështjen e edukimit, edhe në çështjen e arsimimit, po edhe në çështjen e ekonomisë, edhe në çështjen e qasjes se bizneseve që është natyre private apo të kompanive dhe kapitaleve të ndryshme, kanë natyrat e vështirësive të ndryshme të cilat ato reflektojnë pastaj edhe në raportet antagoniste ose në krimin e marrëdhënieve konfliktuoze jo vetëm në familje, po madje edhe për mosa shoqërore. Po, dhe cilat sfida do të dalin në pa që do ta pengojnë sidomos fushën e edukimit në këtë rast? Unë uroj që del në ratë parë se kjo pjesë nuk është profesionale jam, po në percepcionin tem, po e them. Uroj që në ratë parë të kalohet pandemia, po edhe jo me nivelin e vetdijes, po shihet se gati sipas disa dhëna çdo e dytë është infektuar, nëse është ashtu, është gjendje alarmante tek ne, por arsye se dieta që testohen, po nuk dihet ata të cilët zbojnë test dhe bartin virusin me papërgjithësinë e tyre, duke thonë hajtë se s'ka kur gjë, ose hajtë se s'ka gojë, kështu me radhë, por uroj që të del vaksina, vaksinimi, do të them që e parandalon dhe teknologjia mjekësore është e koncentruar në kuptimin global, po flas të vaksina dhe shpresoj që ajo do të ndodhë dhe do t'i kthejmë normalitetit. Në të kundërtën, çdo formë e vazhdimit në sistemin e arsimit në këtë formë natyrisht pasuhet kemi ndi më vonë. Pra ju po flisni në këtë rast në aspektin e mësimdhënies. Në aspektin e mësimdhënies, përderisa që unë paraprakisht na patëm një bisedë, unë veç po e tregoj një përvojë time. Unë për shembull jam profesor i sociologjisë dhe në gjyqëtorën e dytë ne kemi filluar me mësimin online gjimnaz, që është marrë sipas orarit, jo në grupe, po sipas orarit me klasë. Dhe raportimi për çdo orë është bë në mënyrë elektronike edhe te drejtori i gjimnazit, po edhe në rregull. Domthonë në mënyrë të rregullt me orar, me klasë me orar. Dhe natyrisht ne s'kemi humb asnjë orë. Në kuptimin asnjë orë, në kuptimin e në rrethona sikur me mësim normal. Mirë po, qasja dhe mënyra e mësimit me mësimin e drejt për drejt dhe metodologjik me prezencën e drejt për drejt në nxënësit dhe në mënyrë elektronike janë dy përvoja kontradiktore mes vete. Për arsye se nxënësi nuk e ka interesimin e drejt për drejt të motivimit dhe të dëgjimit, të parashtimit të detyrës dhe të vlerësimit. Pastaj edhe të formës së komunikimit drejt për drejt. Por në mënyrë elektronike dhe vetë çështja në mënyrë elektronike më që një grup nxënësve më thonë s'kemi pas rrjet, dhe ti nuk u zën më shënu mungesë. Mjafton që vetë më thonë kom pas të lashe në celular, prapë është natyrë që ai po të justifikohet. Mjafton që mund më thonë ja për një moment të caktuar po ta ndërprerje të rrymës. Realisht s'ki qasje. Dhe kështu që çdo mungesë që bëhet në procesin mësimor, që ato domethënë del participimi i nxënësve në orë që shkruan në alt, domethënë të përcjellja elektronike, ndryshon ty mbrana, ndryshoj ke 26 nxënësa participojnë në fillim, kur shkojnë 15 minuta mbetëshën 19, kur shkojnë edhe 20 minuta, 25 minuta, mbetëshën me 2-13 nxënësa. Me përgjithësinë dhe interesimin. Me vetdije, me përgjithësinë. Një, e dyta, na nuk e kemi atë vetdije për shembull që rolin dhe funksionin e mentoruesit të mësimdhënësit me marrë prindi. Se këtu tash ndryshon metodologjia. Tash qasjen e ka prindi në përcjelljen e motivimit të nxënësit, nëna ose baba, ndërsa mësimdhënësi e kryen funksionin e vet vetëm shpjegimit metodologjik dhe qasjes metodologjike. Dhe imagjino tash kur prindi nuk ka qasje të kujdesshme ndaj përcjelljes së fëmijës apo e përcjell orën e mësimit as po e përcjell. Natyrisht ajo reflektohet pastaj edhe në demotivimin e nxënësit. 2-3 orë, 3-4 orë, ja profesori s'po më thej ka me emën, ja kesh po veç u evidentova saqë ai e identifikoi dhe e memorizoj në kompjuter zencën time, masani pse ke dal, ja s'kom pas qasje, janë natyra të cilat aq janë konfuze, saqë natyrisht ju vetëm ne
me një përvojë të re në këtë qasje. Po vendet më të zhvilluara ka qenë lehtit. Gjermania ka të lashë të tilla. Që kanë përvojë edhe. Që kanë përvoja të tilla, banë mend lexova një vend me post ja çojnë pyetjet në përfshata, se në Gjermani ka fshata të shpërndara, postieri, nxënësit tani ja tregon kur më shkum ja marr testin e më ja çoj profesor. Për arsye se frikojnë që mos po i kopjojnë, ose frikojnë që testi te parashton testin, për shembull, dhe testin në mënyrë elektronike bartet, në momentin kur njëri për shembull i din përgjigjet në mënyrë elektronike, si ja shën në emrin e tjerëve dhe ty del rezultati doptet 5. Po në fat i madh në gjyqëturin e parë na visi kena pas flet vlerësueset mbi bazën e një gjyqëturi që i kena ditë kush janë nxënësa shkëlqyshëm, kush janë shumë mirë e të mjaftueshëm. Por në momentin për atë mësim kanë se si ka pas një herë aty nxënësi, çuçi kanë percepcion, a vetëm mënyrë elektronika? Sigurisht. Përkundër asaj që ai në mail të çon ty ke përgjigje. Po ti çon ose me përgjigjen e prindit, e që prindi o përgjigje ai s'ka ne. Pra këto janë disa problemeve që shfaqen në mësimin online dhe të tjera ka sigurisht. As shumë ka probleme. Shumë lehtë me thonë, ja, ka përparësi për arsye se për mësimdhënësin, i cili natyrisht dën vetëm me mosh anën administrative dhe anën formale dhe jo anën e vlerësimit real, objektiv dhe çështjes konstruktive në raport ngritjes së personalitetit dhe dijes së tij, është sfiduese dhe është brand për ta. Ndërsa për ato si thotë unë ky anën administrative, çish më jep nxënësi anë këneu unë i ruaj dhe i memorizoj dhe në bazë asaj i vlerësoj. Ashtu shumë lehtë. Po, dhe kaluam kështu edhe tek problemi i edukimit edhe në fushën e arsimit. Sfiduese shumë e vështirë dhe unë madje tham më shumë kisha pas dëshirë t'i kthej mësimit në forma të tjera, duke ruajtur distancën nxënësi me nxënës, duke përcaktuar në vend një klasës 2 klasë për një klasë, mirë se çështës nxënës ta ketë 1 metër gjysmë distancë. Dhe asnjë nxënës mos pranohet pa maskën e vendosur dhe pa mjetin dezinfektues në klasë dhe me përgjegjësinë dhe me kontrollin rigoroz se kujdestar, se sa të mbahet çet formën e çet mendohet se po bëhet diçka ndoshta si më pessimist edhe kjo zbat asgjë. Temë vetë profesor. Po natyrisht është temë vetë, nuk guxoj. Sigurisht. Faleminderit shumë që ishit pjesë e këtij emisioni. Unë dita mirë shumë në emisionin e juaj. Uroj që të keni suksese dhe do të ndihesha më mirë nëse sado pak edhe pse një temë shumë e gjerë, kemi arritur minimalisht të prekëm disa çështje. Faleminderit shumë. Suksese. Të dashur miq, kjo ishte biseda e sotme këtu tek këndi i diskutimit. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirupafshim.